përshëndetje, Brike, nga Fiorentina jam. Pra, si që dhe të shkrujtë edhe mesajët, dhe me thënë, para një jave, dola nga pjesa e operimit, ku para një jave, pasi të bëja operimin, pata disa dhimbje dhe pjesa e, të them, të shpatulla, ku më nxorën dhe më pikë si gjaku. Bora operimin, kam arritë vetëm të lëviz pak shpatullat, ku nuk ndjej pjesën e kraharorit, të shtyllës kurrizore, pjesën e barkut edhe këmbët, nuk arri akoma që ti ndjej. Të njëjtën bëj 2 javë që do me thënë kam bërë edhe pjesën e operimit. Dhe më duhet një fizioterapist, kemi arritur ose do me thënë për të gjetur disa numre të tjerë, por ose nga virusi nuk vjen nëpër shtëpi, ose nuk më marrin për sipër, ose në fakt ose nuk e kanë hapur telefonin fare. Dhe do më ndihmoni shumë që ose do gjendesh një terapist, ose një fizioterapist, ose ndo një klinik private, e cila mua do më merrte për sipër. Jam edhe muajnë, edhe avash avash hynë muajnë e 8-7 zanis, ku më duhet që unë të lëviz, do më thënë, si që jam shtrirë, me ambulancë private se me mundësi tjetër nuk ka, që të shkoj pak të në spital, vetë për pjesën do me thënë e ekos, për të parë do me thënë që ose bebi është mira apo jo. Dhe nuk arrijet kjo pjesë e gjendjes sepse në fakt edhe ambulancët kërkojnë shumë. Jemi familje mesatare, me të ardhurat mesatare, por duke qenë se janë harxhuar shumë, do të thënë jo ilaçet, jo pjesa e spitalit, operimi, e gjitha. Nuk kemi mundësi që gjithmonë, do të thënë, sikur i herë një javë, të shkojë të paktën, do të thënë, në spital për pjesën e ekos, sepse do duhet gjithmonë, do të thënë, pjesa e ambulancës private. Qose do ndihmosh për pjesën, do të thënë, e gjendjes financiare, sa do pak që ti të mundur, po ajo që mua më intereson më shumë është thjesht fizioterapisti, sepse kam të ditë që kam qenë në shtëpi, nuk kam mundur që të bëj asnjë seancë për faktin sepse nuk më vjen asnjë. Do ishe shumë mirënjohëse nëse do më ngjendesh. Të falenderoj shumë që po më kthen përgjigje dhe do më ndihmosh. Falenderoj, mirupafshim.